flasim për skandalin e onkologjiku. Në fakt ne kemi bërë një debat edhe të mëparshëm në këtë studio me mjek, me ata të cilët japin kontributin e tyre për të kuptuar se ku qëndron problematika. Nëse kemi të bëjmë me një plagë në sistemin shëndetësor që shkon përtej punës që mund të bëjë individi apo betimit që bën mjeku dhe shkon tek financat, shkon tek përfaqësimi që ka në GDP-n ton, pikërisht parat që shkojnë për shëndetësinë dhe si është ajo e krahasuar me rajonin dhe Europën. Por sot do të flasim për situata reale, ngjarje të cilat ndoshta nuk kanë bërritur tek ju. Kur folëm për abuzimin e 7 individëve tek onkologjiku, kuptuam që kishim të bëni me një ngjarje për cilën të gjithë flisnim mes nesh, por pak flitej në publik edhe pak ndëshkoje me drejtësi. Diskutimin sot e ndërtojmë në studio me Ilda Kokonozin, e cila e ka fituar betejën me kancerin e gjirit, ka qenë më herët në këtë studio, ka treguar se çfarë ka ndodhur me historinë e saj personale nga një kontroll i rastësishëm. Është kënaqësi Ilda që dhe sot vjen dalë historinë tënde të forcës me të gjithë ne. Faleminderit shumë. Dhe Sidorela Vatnika e aktiviste e cila ka qenë gjatë përpara Ministrisë së Shëndetësisë, duke i quajtur dhe mërtuar me shumë aktivistë të tjerë, me shoqërinë civile dhe me shumë qytetarë, si Ministria e Vdekjes. Mirë se vjen. Mirëmëngjes. Është kënaqësi të jemi së bashku për të prezantuar problemin më mirë, edhe pse nuk do donim të ishim pas një skemë abuzimi si ajo që unë jam vetëm pak më parë. E nisim së bashku duke qenë se edhe jo shoqëruar, mos gabohem, së fundmi. Po. Në rajon për protestin që ke bërë. Në fakt, ne në komisariat jemi shoqëruar për shkak se momentin e parë që morëm lajmin se kryeministri Rama do kishte një mbledhje me shefat e pavioneve të qysutës. Ne në fakt e kuptuam që ky do të ishte show i radhës i propagandës dhe jo një mënyrë për të gjetur fajtorin edhe për të vendosur para përgjegjësisë ata që kishin shkaktuar në fakt një nga skandalet më të mëdha të korrupsionit të sistemit shëndetësor. Për shkak se ne donim taftonim kryeministin Rama në këtë pra në mbajtjen e përgjegjësisë fillimisht si kryeministër dhe pastaj për ta deleguar mbajtjen e përgjegjësisë tek ministra e shëndetësisë dhe tek shefat e pavioneve. Ne jemi afruar për t'i dhënë ftesën e protestës që do të mbaj po atë ditë pas dite. Dhe duke qënë se garda e ka quajtur të, si me thënë një formë që ne kemi prishur këto shfaqje propagandës kryeministrit, jemi shoqëruar në komisariat bashkë me tre aktivistë të tjerë. Kjo ka qenë arsye e shoqërimit. Me pretendimin që ju keni bërë çfarë? Me në fakt nuk kemi pasur një pretendim të qartë se çfarë kemi bërë, sepse ne i mbetemi idesë që në fakt kemi shkelur asnjë ligj, edhe kjo ka qenë pretendimi dhe nuk pretendimi jonë. Nuk kemi dëmtuar në publike? Në komisariat nuk kemi, si më thënë, dënuar apo s'kemi pasur as synim për kemi pasur një synim për të ftuar në fakt atë që ne kemi shumë kohë që i kërkojmë të flasim edhe të mbajë llogari, të mbajë përgjegjësi për një pjesë të madhe të skandaleve ndodhur në Shqipëri, por që s'kemi pasur mundësi ta kemi këtë komunikim. Dhe kjo ishte në fakt forma e vetme se si ne mund të ndërtonim një komunikim që sigurisht s'është normal, por edhe kushtet në cilat ndodhin nuk janë normale. Dhe jemi mbajtur në komisariat, jemi pyetur ndoshta 3-4 orë. Asgjë më shumë. Jo. Por sërish është një formë për të heshtur një zë që po proteston. Ilda, pa mirë reagim të ndin, me njëherë sa po u njohë me skandalin onkologjiku, thash një çështje e re ndoshta për disa individ, por jo për gjithë ne që e kishim stër diskutuar për mungesën e shërbimeve, për mungesën e medikamenteve, dhe ndo njëherë për një derë që të përplaset në fytyrë. Cila ka qënë përvoja jote me onkologjiku? Në të them të drejtë, nuk din nga t'ja njësë, sepse unë jam operuar për herë të dy tash në fund të shkurtit. Dhe operacionin tim e kam kryer në Greqi për shkak të gjithë këtyre problemeve që po hasim në spitalin onkologjik. Jam pothuajse e lodhur, e konsumuar nga çdo lloj gjëje në atë spital, sepse përvoja e fundit më la shumë shije të keqe. Duke qenë sepse unë u diagnostikova përsëri me kancer në mitër këtë radhë, rikthimi i sëmundjes time, dhe mu komunikua nga doktori në onkologjik, kur më tha dhe më shprehu që kanceri kishte përshpejtuar dhe unë duhet të bëja një kontroll të shpejt për të parë nëse kanceri kishte prekur organet e mia. Kemi bërë një skaner në mënyrë të shpejt, po atë ditë të traumatizuar nga marrja e biopsisë që kishim në duar, ku mu komunikua që nuk do me thënë isha në ko dhe kanceri nuk ishte prekur organet e mija. Rikthehem të doktori për sëri atë dit dhe më thot që duhet të kryem një operacion, operacioni është i madhë, nuk është i thjesht,
do rrisht 4-5 ditë në spital. Dhe duhet ta bëjmë sa më shpejt. Për të për, duke qenë se diagnoza, do të thënë, ishte shumë e vështirë, ishte rikthim, ishte për herë të dytë. I asaj që kisha kaluar, doktori më thotë që kemi qenë në fillim të dhjetorit. Po. Kur unë mora diagnozën dhe bëra gjithë të kontrole që po flasë, dhe doktori më thotë që unë nuk mund të të lë, duke qenë se ishte kaq rënd situata, nuk mund dhe më thotë të të lë një takim dhe një për të kryer operacioni, sepse jam i zënë dermi data 22 janar. Tani, situata paraqitej shumë keq, diagnoza ishte shumë keq, pretendoj që të mundet të prekeshin organet e tjera të trupit, do më thënë, u gjendëm një situatë shumë të vështirë. Dhe në moment nuk vepruam, sepse menduam ta mendojmë dhe të marim një vendim të dur për çfar do bëni më pas. Doktori më thotë më lër një numër kontakti dhe unë do të kontaktoj në momentin nëse unë do kem një hapsirë, që ti të operoj. Edhe pse kishim një çështje që nuk priste. Edhe pse kishim çështje shumë madhore. Po, edhe çështja ishte shumë madhore dhe pretendoi që mund të prekeshin organet e tjera të trupit. Atë telefonat nuk e mora kur. Në atë moment, do më thënë, kam qenë e detyruar nga vetë kushtet, nga ajo që më komunikua, nga diagnoza që më kishte dalë, nga biopsia që kisha marrë, që të merja masa dhe të veproja në atë moment, sepse nuk ishte kohë për të pritur. Në atë kohë, unë, do më thënë, 4 vjetë po bëj nga diagnoza e kancerit të gjirit, dihet shumë mirë që kush është futur në këtë proces, në këtë lloj diagnozash, shpenzimet dhe janë shumë, duke filluar që tek ilaçe, tek operacioni, tek ushqimi, tek gjitha, do të thënë shpenzimet janë shumë të larta, shpenzimet financiare. Dhe në atë moment, kur unë komunikoj të kolegët e mi, do më thëmë pata një mobilizim direkt nga kolegët, nga familjarët, nga të gjithë njerëzit e mi, për të bërë të pa mundurën që unë të kuroj shajar, sepse u pa që në spitalin onkologjik mua nuk mu dha... Nuk po merja asë më të voglëm përgjigje. Asë më të voglëm, do me thënë ulash në shpresë... Në dorë të fatit. Në dorë të fatit, apo si të thuash të gjeja unë, isha e detyruar të gjeja unë një mënyrë tjetër zgjidhje në këto kushte që po paraqiteshe situata. Gjitha si që ke bërë, edhe dhe jemi sot këtu të mbledhur për diskutuar, ke patur kontakt me... 7 personat që tani më janë në fillimet e mia akuzuar për pikrisht këto vepra. Në fillimet e mia, kur unë jam diagnostikuar me kancer në gji, më kanë referuar si doktor Mondin. Kryesisht e kemi ditur si funksionon mjekësia në... Nuk është vetëm ky rast, të pak të nunë, që kam kaq vite... Sepse ne vërtet përmendim 7, po ajo çfarë ne dim, do shta pa thënë publikisht është një sistem i tërë. Është një sistem dhe kemi ditur pak a shumë që në ato fillimet tona që si ka funksionuar shëndetësia në vëndit tonë. Dhe në momentin e parë që unë jam diagnostikuar me kancer në gji, nuk kisha besim të katoj që mua më komunikoj të këmje këtë këtu në Shqipëri. Dhe në ato moment kisha vendosur që unë të bëja një kontrol i ashtetit. Mu tha që është e domosdoshme, mos e merë për bazë atë që të thonë mjekët të tu, po bëjë dhe një kontrol jashtë. Dhe kisha vendosë që të bëjë dhe një kontrol jashtë, dhe në rasin e parë, më referuan doktor Mondin, nga një infermjere e ti bikur në atë kohë, dhe më i komunikova që dëgjo, unë kam vendosë që ti ki jashtë, bëjë dhe një kontrol jashtë, dhe pasaj do shikoj se qarë do bëjë me vetën time, ku do, qëfar do vendosë të bëjë. Në atë kohë, mu tha që nëse ti ke kaq shmundësi financiare... Se shkojmë drejt një spitali privat. Pse ti nuk e bën një operacion me doktor Mondin dhe kimioterapi, sepse ishte vendosur paka shumë diagnoza dhe në rasin e parë, dhe kimioterapi ti të mund t'i bësh jashtetit. Por unë nuk rash dakord që në ato fillime, do me thënë nuk kam rënd dakord, jo vetëm me doktor Mondin, po përsa i përket gjirit, nuk kam pasur përveç rasit kër u kap diagnoza në ato momente, nuk kam pasur kontakte me doktorët tu, përveç se kur jam rikëthyre që kam bërë kimioterapi dhe kam qene e detyruar për mundësit financiare, nuk i mbuloja do të. Kimioterapit në atë ko ishin shumë të shtrejnëta. Të shtrejnëta jashtë apo në Shqipëri? Jashtë, nuk mundesha do të. Dhe ti i përftove falas të Shqipëri? I bëra falas, mund të themi falas, por që në shumicën e rasteve... Se në pojnë, se?
para, në shumicën e rasteve i kemi bler kimioterapit, përveç se i kemi bler, përveç stresit, smundjes që po kalonim dhe të përjetimit që ishte era e parë që duhet të bëj kimioterapi dhe nuk dihet çfarë do ndodhte me ty, kishe strese edhe për gjetjen e ilaçit dhe kemi pasur mungonte në mungonte. Dhe në rastin kur ti e kishe, unë do të tregoj një, do më thëmë po flasë për historinë time personale, e kam të jetuar dhe nuk e kam të treguar nga të tjerët, ka qënë një rast, nuk e mbaj mënd nëse ka qënë kimio e par apo kimio e dytë, kur kimiot në spital bëheshin gati në farmacitë e spitalit. Dhe ty të vinin në moment, të vinte i bërë në serum, dhe ty të vinte direkt kur do të vijej venoz, do të kalonte në vena. Nuk të vinte i paketuar medikamenti, por të vinte i bërë gati në farmaci direkt për të vënë në vena. Dhe në momentin që ne një kimio e kishim bler vet, kishim kuptuar sepse ngjyra e kimios që unë bëja kishte ngjyrë të kuqe. Në momentin që unë kimion e kisha bler vet, ngjyra e ilaçit ishte e kuqe e ndezur, sepse u përgatit ilaçi aty në syrin tim. Do me thonë u hap medikamentin në syrin tim, u përgatit në syrin tim dhe u bëj gjithçka në pranin tonë. Ndërsa në kimion pasardhëse, ngjyra e ilaçit ndryshonte. Unë atë kohë isha me mamin në spital dhe ajo i tha infermierës, si ka mundësi, i tha që ky ilaç mua nuk më pëlqen, nuk më duket ngjyra e kuqe që unë ja bëra vajzës time në ciklin e kaluar ku ngjyra ishte shumë e kuqe. Mund të ketë patur abuzim, thua. Po, ne kemi kapur, e kapëm, por që asnjëri nga ata nuk e pranonte. Dhe patëm shumë debate ku infermierja, domethënë, ngulmonte dhe thoshte jo zonjë, ky është ilaçi, kështu i kemi rregullat, nuk mund. Pse nuk vjen, domethënë që ti ta përgatisësh medikamentin në syrin e pacientit. Ata ngulmonin që medikamenti duhet vinte i përgatitur në farmaci dhe nuk ashtu ishin rregullat, nuk mundeshin dot të ndryshonin. Sepse duhet i rikthem, sepse duhet marrë një mendim tek Asilorela, por the gjas me falas, por në fakt ne kemi ot i blinin. I blinit pa. Nga kush? I blimi në farmacit ku na drejtonin jashtë spitalit, në farmacit e rrugës së Dibrës, të paktën aty i kemi bler. Po çfarë merrni të falas? Ato që na jepnin me recetë, ilaçe dhe medikamente që mungonin, i blinim, çfarë merrnim falas? Falas, po, çfarë shërbimi përftonin ty falas? Atëherë, mund të them edhe këtë gjë tjetër, kur kthehem pas në kohë, domethënë nuk di çfarë mund të, dua shumë të flas, por e di që sot dali minutat e emisionit. Historia është gjatë dhe ka shumë ndodhi brenda. Ka shumë ndodhi brenda, jam shumë e mbushur, them drejtën. Por në atë kohë, kur unë sapo kam mbaruar kimioterapitë, më është dashur të marr një medikament që quaj Goserelin dhe merrej pas kimioterapive, pas Herceptinës. Dhe më duhet ta merja me pa tjetër, sepse tumori im ishte një tumor hormonal dhe kishte ndikim direkt në organizmin tim. Këtu mjekët nuk ma kishin komunikuar fare, sepse si që thash unë në Greqi kam bërë vetëm operacionin dhe çdo gjë, çdo protokoll është ndjekur këtu. Nuk më komunikua fare dhe marr kontaktet me doktorin tim në Greqi dhe i them, dëgjoj, i them, doktor, kam bërë këtë, por shikoj që cikli menstrual mua më është rikthyer dhe si rregull nuk duhet të ishte rikthyer. Doktori më thot, si ka mundësi ti po e merr këtë lloj medikamenti, e ke vazhduar këtë lloj medikamenti? Jo, i them, sepse nuk ma ka komunikuar njëri. Ka qenë diku fundi gushtit dhe më thot, merr kontakt direkt me onkologun tënd dhe me patjetër duhet të nisësh Goserelinën. Kthehem në spitalin onkologjik, në atë kohë doktoresha ime ishte me pushime dhe më duhet të takoja një doktoresh tjetër, ku më referohej që ky medikament nuk ekzistonte në spitalin onkologjik dhe më duhet ta bleja dhe më referohej mënyrën se si duhet ta bleja. Ky ilaç në atë kohë kushtonte në vlerën 30.000 lekë të reja. Ishte vetëm thjesht një gjilpër, 300.000 lekë të vjetra. Dhe më referohej sepse ilaçi, medikamenti, nëse unë duhet ta bleja jashtë, sepse supozoj që jashtë ishte më lirë sepse se këtu, duhet ta transportoja me një çantë frigoriferike. Dhe ishte shumë e vështirë që ti ta bleje, ta dërgoje dhe ta sidhe në këtë lloj mënyre që mund ta kishe, domethënë, si medikament. Kam bërë përpjekje shumë, atëherë kam arritur derisa i kemi shkruar edhe Ministrisë së Shëndetësisë në atë kohë.
Dhe pas diku 24 orësh më kanë kontaktuar nga Ministria e Shëndetësisë, vërtet u bë gjendja alarmante sepse po thash jam shumë e mbushur. Cili ishte reagimi? Pati një reagim? Pati një reagim dhe më kontaktuan nga Ministria e Shëndetësisë ku mua mu gjet ilaçi. Kur unë ndërkohë vajta në spitalet më tha ky ilaç nuk ekziston dhe nuk mundemi dot të ta fusim emrin. Mua më gjeti ilaçi për 24 orë, ku Ministria e Shëndetësisë më tha të paraqitem në spital dhe ilaçi u gjet. Pasi unë reagova dhe pasi unë shkrova. Do me thënë, duhej me pa tjetër që ti të reagoje dhe të kërkoje, sepse në të kundër ti nuk mërja si ilaçi. Pra, pa u forcuar nuk e merje kur shkupimet. Jo. Cilarela, kur dëgjon historin e Ildës? Si ndije, çfarë të vjen në mendje? E arsyeton protestën dhe të bën që ta përshkallëzosh në emrin tënd dhe gjithë protestuesve të tjerë? Në fakt, është një pasqyrim i diçkaje që ka ndodhur dhe një realiteti të hidhur që nuk i japim se. Ndoshta unë kam pak më të thjeshtë të flas edhe në këtë rast forca e Ildës për të ardhur dhe për ta thënë historinë e vet është e jashtëzakonshme, sepse jo vetëm që flet për veten e saj, po në fakt flet për qindra mijëra pacientë të cilët nuk mund të flasin ose të cilët nuk e kanë dalë dot të flasin për aq kohë sa i vuanin këto. Ne në fakt jemi marrë në vazhdimësi me korrupsionin shëndetësie dhe rasti onkologjikut për ne në fakt ishte vetëm një rast tjetër i asaj çfarë ndodh në shëndetësi. Çfarë për mua është e pakuptueshme dhe është gati, si më thën, është edhe më nervozuese, është fakti që ndodh pikërisht tek pacientët të cilët janë më të pamundur, në gjendjen më të keqe shëndetësore dhe që e kanë gati krejt të pamundur të kujdesen për veten dhe aty korrupsioni ndodh në këtë masë kaq galopante. Ne protestën e kemi mbajtur disa herë duke kërkuar fillimisht dorëheqjen e Ministrisë së Shëndetësisë si në gjykimin ton aktin më normal në momentin që ti shikon që një skandal kaq i madh përflitet edhe mbi të gjitha kur ka kaq shumë dëshmi të njerëzve që kanë vuajtur në spitalin onkologjik, të cilët vetëm e faktojnë më tepër atë çfarë ndodh aty. Po nga ana tjetër, çfarë unë shoh si një problematik shumë të madhe është në fakt mënyra se si, jo vetëm ministria, po qeveria i është qasur korrupsionit shëndetësi. Ligji i ri për spitalet publike, në fakt thjesht e ka faktuar, ose e ka bërë formal korrupsionin atë të çfarë ndodhe më përpara. Pra në qëfëse ne diskutonim dhe thonim, flisim për të gjitha praktikat korruptive, që ne i kemi përjetuar familjarët tanë, nuk e di, që në maternitet, kur duhet të bësh i lindin naturale, duhet të paguash. Paguash për bërë një vaksin, për të marrë një medikament. Në fakt, çfarë ka ndodhur është që me ligjin e ri të spitaleve publike, spitalet publike janë kthyer në spitale private, të cilat duhet të gjenerojnë vetë të ardhurat. Pra, ne kemi pasur, ndërkohë që ne kërkonim nga një ranë mbajtjen e përgjegjësisë nga kryeministri, ai doli në deklaratë dhe tha, ne korrupsionin nuk e luftojmë dot, sepse këta njerëz japin lekë, që në fakt edhe kjo është problematikë në vetvete, sepse ne e kemi parë që nëse ti nuk paguan, nuk e merr shërbimin dhe koha nuk premton. Në këtë, domethënë, vetëm dëshmia e Ildës do mjaftonte për ta hedhur poshtë, por edhe dëshmi qindra mira që kemi lexuar që na kanë shkruar. Dhe nga ana tjetër faktin, sepse spitali onkologjikut pati edhe një skandal tjetër, pra se si mjekët i drejtonin drejt klinikave private në fakt. Pra, jo vetëm që nuk e marrin shërbimin në spitalet publike, por drejtohen drejt klinikave private dhe me ligjin e ri, tani mjekët mund të punojnë në spitalin publik edhe punën e tyre private, pra pas orarit zyrtar mund të paguhen për shërbimet që japin në një formë private. Sipas qeverisë për të mbajtur në vendin tonë mjekët. Pra kjo është mënyra se si është paketuar ky ligj dhe është transmetuar te publiku. Ministria e Shëndetësisë thotë që janë investuar mbi 100 milion euro investime në QSU-t në këto vitet e fundit. Gjithashtu shpjegojnë që buxheti për kimioterapinë është katërfishuar, gjë që ka minimizuar sipas saj rastet e vonesave që kanë qënë të shpeshta. Ilda? Nuk e besoj dot. Pra, pritej për 3 muaj, thot, nërko tani pritet për 2-3 javë. Nuk e besoj dot, sepse kam kontakte edhe me pacientët tjerë, që jemi një orë aty në koridoret e spitalit fatkesisht, ku kam një rast të fundmi, ku një mikesha ime ka bashortin e saj që trajtohet me kancer në stomak,
dhe që pas skandalit që ka ndodhur tani paraqitet në spitalin onkologjik dhe po bëhet gati një javë që nuk po bën dot kimioterapinë. Edhe privatisht kur ajo po e kërkon për të shpëtuar jetën e burrit të saj për mos pasur probleme. Nuk i jepet një recetë që ajo të blej qoftë edhe privatisht medikamentin për t'i bërë kimioterapi. Përse, me çfarë shpjegimi nuk i jepet një? Sepse tani mikët kanë frikë. Pas skandalit që ndodhi, ajo ka frikë të lëshojë një recetë që të blet medikamenti jashtë të spitalit. Dhe pacienti është i detyruar të mos marrë kimioterapin. Dhe sot e kësaj dite ajo vazhdon që bashorti i saj nuk e ka bërë akoma kimioterapin. Domethënë, gjërat nuk janë përmirësuar, gjërat po bëhen më keq edhe pas këtij skandalit. Pra ne nuk reflektojmë, as kush nuk reflektojmë. Jo ne, si popull, por përgjegjësit nuk reflektojnë me sa. Po, nuk po shohim asnjë lloj përmirësimi, përkundrazi, po bëhet edhe më keq situata. Domethënë, gjërat janë bërë kaq publike dhe medikamentet po vazhdojnë dhe po mungojnë. Mirë që po mungojnë, atëherë në mungesë unë jam e detyruar, siç thash, ta blej privatisht medikamentin tim. Doktoresha nuk e lëshon një recetë sepse pas ka presioni që ka nga ngjarja në fjalë. Doktoresha beson që gjërat do ndryshojnë? Për fat keq nuk e besoj edhe kjo ka qenë arsyeja pse ne kemi edhe duke parë një mungesë totale të komunikimit qoftë me ministrin, qoftë me kryeministin referuar të paktën kësaj çështje, ne kemi parë që s'kemi pasur asnjë përgjigje në fakt. Dhe nga ana tjetër duke parë që ata të vetmen përgjigje që na kanë dhënë për kaq shumë vite që ne kemi denoncuar korrupsionin në shëndetësi, ka qenë në fakt ligjërimi i korrupsionit me një ligj të ri. Ku dua të flas edhe pak shumë shkurtimisht mbi si ata e kanë zgjidhur pikërisht këtë në vend që të bënin më shumë investime për të pasur më shumë mundësi për njerëzit e cilët kurohen. Në fakt kanë vendosur kursin e shpejtësisë, çfarë do të thonë që ai që ka mundësi të paguaj do ta marrë shërbimin më shpejt. Që në fakt ka qenë praktikë korruptive që ne kemi parë. Dhe tani çfarë ndodh për shembull me dikë që s'ka mundësi të paguaj, a duhet ta lëmë që të mos marrë shërbimin shëndetësor që në fakt është e drejtë bazë. Dhe duke parë këto dy drejtime në cilën ata e kanë hartuar, e kanë miratuar tani po implementojnë ligjin e ri, në gjykimin tim për fat keq situata e vetëm që nuk do ndryshojë, po do bëhet më keq. Dhe kjo ka qenë shtysa jonë për thirrur këtë protest, shtysa jonë për ta vazhduar protestën dhe për t'i qëndruar në kokë me denoncime, qoftë prokurori, qoftë kam parë disa organizata apo njerëz që kanë çuar këtë skandal korruptiv në SPAK. Kështu që në gjykimin tim kjo protestë duhet vazhdojë edhe ky qëndrim denoncim duhet vazhdojë. E përgëzoj Ildën edhe një herë për kurajon edhe për forcën. Dhe thirrja ime është për të gjithë ata që vuajnë këtë skem korruptive në onkologjik, por edhe ata të cilët nuk kanë pasur për shembull si në rastin tim për fat mirë asnjë rast ende. Ama fakti që kjo ndonë spitale publike, ku ne të gjithë shkojmë dhe marim shërbim, do me thënë që kjo është një skem korruptive që na kërcënon të gjithve ne. Pra fakti që ne nuk jemi tani në spital onkologjik, s'do të thotë që nesër pas nesër nuk do të kemi një familjar tonin ose... E mbi të gjitha nuk është një situatë apo një ngjarje ndodhur vetëm te onkologjiku, besoj këto e hasim qoftë edhe tek mjeku i familjes her pas here, në pediatri apo në çdo departament të sistemit shëndetësor. Kështu që onkologjiku është ndoshta më dhimbshmja dhe na dhem më shumë sepse kërcënon drejt për drejtë jetën, ama ka dhe departamente të tjera që janë prekur nga ky sistem. Një thirrje e fundit për protestën do doja. Kjo për të ushqyer zërin aktivist, ndoshta pa pritur që të njohim një individ që është duke e kaluar këtë vuajtje vet, po për atë çka nuk po marrim dhe që duhet ishte patjetër e jona, shërbimi shëndetësor falas. Nuk e di, edhe unë nuk besoj që shëndetësia në vendin tonë do ndryshoj, jam e pashpresë të them të drejtën. Jo vetëm shëndetësia, po në asnjë anë për sa i përket vendit ku jetojmë, jam me pashpresë, nuk kam besim, nuk gjej as forcë, as arsye, mendoj që do bëhet edhe më keq se kaq. Jam e pashpresë, mund të them. Nuk di ku mund ta gjej një dikush shpresën kur mund të jetë në një rast pa mundësi financiare, pa mbështetje, nuk e di, domethënë jam pa fjalë, jam shumë e prekur. Dhe mund të them që fal Zotit, po flas për veten time, fal Zotit, fal atyre që më kanë ndihmuar
Unë i falenderoj dhe mund të them që doktorit tim i puthësha duart atje ku është, që më ka shpëtuar dhe jam sot këtu në studio. Sepse po të isha në dorën e mjekve këtu, ndoshta dhe mund mos isha sot. Më thënë, jam pa fjalë. Dhe ne të shmojmë njerëz zakonisht shumë forcën të ndë. E trisht. Dhe urojmë shumë që kjo forcë të shkoj të kushdoj që është duke përjetuar këtë betejë të vështirë. Po vështirësive, ja ku kemi rast të thënë që familja, miqt, kolegët bëjnë një shtytje shumë të madhe që kjo betejë të bëhet e mundshme. Dhe fitoren ta kesh. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë Storela për zërin aktivist. Dhe për gjithë grupimin që ti përfaqëson, sepse është një grupim vërtet të rinj, të cilët nuk shqetësohen vetëm për gjërat e vogla që përkasin natyrën, por për gjithçka tjetër që shkon për gjithë shoqërinë tonë. Faleminderit për kohën tuaj.